Gittim. Për shëndetje Shqipe, jeni me Shqipe në Plis. Jo unë Besarti, kjo është Blondini. Ju jeni Shqipet më të forta në botë. Edhe kjo sot është video për fundvit. Video e fundvitit. Edhe kam e pas edhe video tjera shumë. Mos u gajlonin, veç pequim që ashtu video e fundvitit. E falemdrojmë shumë edhe Dojqin, Liridan Salion, edhe Viskin, që janë pjesë e videos. Po kjo është kejt për fund, do me thonë, gjerimi mas i ka ndodhë kejt senet. E tash, na pe vazhdojmë videon me ju kalzu qysh kina orë dheri qëto natën na qëto, tash po ikme me ja fut gjumë e ju kështu një videon, në sërmit, prej këti momenti. Vesë së kena më ri, gati shkum, mi marë ato, a po këte mi shpi mi gjumë, a po me, a? Shqipe, sa kena më rinë këto në fush Kosovë, ku e kena bo bashkëpunime në kalium, vitin e kalium për 2020, ta shkena me bo për 2021 me pandën, ta e në matë portit për barë, për fishek zjarë, për tonët. Për me kohë kejt jo këta. Ta shkena me hyrë mi këshyrë dosene që na pëlqenjë 2003-2021-ës, marëm diçka që me do video sa ma e fortë. Hajt! Kjo është pika e shqitjes në fush Kosovë, i kam pikat e shqitjes në ketë Kosovën, kujna ju pëlqenjë raketat e petatat e këtënve, mundi mi blejt e pandas. Kjo si ta shqivni këtë logën e pandas dhe me thonë, veç direkt atë e heni, ama rrën i gisht, atë aman, se rëzik. Shqipe, që ta shveç përkëshymi shka na vyjnë neve për video, të këshymi shka kena me marë, të marëm, edhe po hezëm përshku, me shku në shpemi këshyre dhe mi kalma, se s'ki shka e zbel Shqipe, i këm gjithë dojqit një hapë për temperaturën një anon. A është si për masë ka duhet? Këta e me i këta. Dajsh, shka kena marrë? Unë e mora një paket, a masë si u ka ndojsh në këmorë. E dhane e këmorë një paket, Shqipe. Ko, ko. Qëto dy paket e kina zgellu në dojqit, qëta është edhe këtë pondës, kanë me në dhonë një shka, kanë thonë surprizme në e vonë një sen. Kina me kolla. E, pëse s'po martu është gjithashve? Shqipë në shumë shpej kur tjena... Gëshë sa ka në marrë, poshë. A të qyshë? Ajde. Hejo, Bjorn, po vesh të sen së more, more? Kusht vesh ka marrë sen. Hajde, unë e sëmë për ka shpija e shqiemi pas pak. Rënë ma në fund. Mu të rru, të rru, kejtë gati është. Ku i kini u... Cëla ke paketa jote? O... Fla i kry... Apo mu ishi mi qube? Që ta shmrana ju kalzojnë a kejt? Që ta shmrana ju kalzojnë a kejt? Hajt! Hajde! Kalani prono, mi prono! Hajt kalzojnë aso i kiti? Kalani, mos palit një! Ej! Ka! Kooo, ti! Ej, këtë atë këshirë në lorën e saj pasta? Po, shumë mërë e paska, që këshë kjo, ooo, shqipë. Ua, ka da si shkune i trane. Shqipë e jo në bolbe. Këtë i kam ka 2 copa. Janë të kënë, janë. 500 copa, ja. Një 500 copa. E, para në është ka ka vërbo Havaj, edhe pa. Që shpë vjen qjellë, ja? Këtë ka me kupa. Këtë qjellë, za. Ej, ju mlollën, a? Po shoni pak, edhe shkum. Ta, dy të meni tani atë me kolisi që me najqysht të si të një. E, mërë e ka mund gri keshën të të. Hajde! Shqipe, këto janë raketa që i kena për sot. Edhe që ato. Kena me kohë, kejta. Shqipe! Që ta është kina orë këtu në periferi, të një farë venit, të një farë vile, edhe s'kena dosh me prish rendin dhe qëtësina atje poshtë në qytetë. Do me thonë s'kena, të shka tu ku fa problemi. Shqipe, mas pari, nërë 18 vjetë këto. O, ma. Shqipe, se kërë harbuti,
Mas pari, nër 18 vjetë mos e provoni kërkush. Mos e provoni në shpi. Mas pari që e të bon. Shkojnë me provën e parë, ta këshirë me apo na bojnë. A e pas kam bërë. Runo, e, runo. Hajde. Për të më këtëjë. Do me thonë mirë regull jena, që tash mujna me vazhdu me tjerat. Shkojmë. Shqipe, e kom një prezentim shumë me rëndësi, e kina marrë një piroman, një ndezës, kështu, me pare, me qira, është që kë. Eee, ishti! Që ta është përshkojnë mas pari për kallë me blokin, do me thonë një show, me pa edhe ju për sy edhe për veti, më knaqë. Unë e ta njetën i kom pas marak, për ju kallë zëjt drejt, edhe tani, na tre, unë e viske edhe ta është që shkat muj me kallë raketa. Shikëm të kënë shumë kejtve, edhe masi është, kjo video shkon për kejt festat e fund vitit, urime kejt festat e fund vitit, edhe i shala 2021 ka më kanë ma i mirë, se 2020 që pedeni ma. Të shkeshko. Urime festat e fund vitit, edhe hadi i kalmi ma shpetë ma. Shkojmë kalëzëve mas pari, blokin, shkojmë me blokin e parë. Hajde. 5, 4, 3, ikni! 1. Hajde, hajde i kalmi, ikni! Shkojmë! Rrini që aty. Shqipe, shkojnë që tash me raketat, halomat maje si këto. A jeni të knasht e jo? Uo, nëzërri, nëzërri. Që nësa e thjesht është? Kanal, ja hej këta, ja qelë kryt. Viske, a jetë më mësues. Viske, vesh që ngrej, i ki dy copa. Mos arroni këto plastikat një hejke. Ja, njështë shku me punu të ato raketat. Viske e gati! Gati! Daj që! Ka dal, ka dal! Njona shkribus nuk më bëmbe. Haj vesh me njonë, vesh me njonën. Ka marrë një tjetë, vesh pak, gati. Kshere, vesh qërë, kshere daj që, kshere. Aftu një. Hajde, ej! Hajde! Një, dë, tre! Kejtëm! Unë e vesh një ku mujt me kallë. Prejtë alë shtë dyja shme. O, pa ti shumë i katastrofi. Afro, afro! Ajo, së të shpejt! Stasht pi kallë me ka 3 për me në rëmë, po sëm pe, sëm pi bimë. Hajde ka 3 copë, ata është të tret ka 9, do me thonë një të nko, hajde. Që shenë ato ja po sistemin, e s'ka këshu, e, cët, janë ndrun pak. E këtë orë, viski. Sa të poni, sa të poni, ik, ik!
Shqipe, që tash edhe do të fundit nga kanë meqë qëto, hajde kështë rëvjan. Jo më lodhë të gjujta, pasha. Që sa e një ori vëndëm. Edhe që topi a fundmi për fund. Falemderit që jeni me neve, shpresoj që ju ka pëlqy video si vjetit me fishek zjarre. Shqipe, video ka me pos alo, po kjo u konëm vesh për festat e fundvitit se video tjera. Hajde, monton e otë mëram tatë. 1, 2, 3. U të punë kallë. Asë më kallë, të li. Ruj, ruj, ruj. Shqipe, nga u preshën mo me shkrejpë sa me kejtë që gjusë ori nga të kallë. Adhe dora më ka prishë. Shpresoj, nga që kam po gjishtë a kështë kështë. Shërë më kështë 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 kështë. Ej, mos e provonin shpil një herë. Mos e provonin shpil. Shqipe, video tjera, jeni shqipe të matë forta në botë. Ciao. Hai, ciao.